Dashur miq, ashtu siç ju premtuam në fillim të këtij emisioni, sot do të flasim për një koalicion organizatash evropiane që emërohet Can Europe, e që përfush veprimi ka çështje të cilat ndërlidhen me klimën dhe energjinë. Pjesë e rrjetit evropian për aksionin klimatik është edhe Viktor Berishaj, që është koordinator për politika të klimës dhe energjisë për krejt Evropën juglindore. Ata kanë realizuar fushata, por edhe studime të ndryshme dhe janë shumë kundër dhe ngjillit dhe emitimit të gazrave ser. Një gjë që ne në një farë mënyrë e përjetojmë çdo ditë në Kosovë, duke qenë pashtu pjesë e Evropës. Dhe gjithë pak të në këtë formë. Por se cili mund të luftojmë gjithë të që ndodhë, e detaje se çfarë bëjnë ata në Can Europe, na jep Viktori, i cili nuk është në Kosovë, si por është në nivel evropian, tashmë, po flasim. Përshëndetje, Viktor, në Bruxelles, apo? Tung, Lorik, tung gjithve në studio, po në Bruxelles, jam, tung për i Bruxellit. Okej. Okay. Atëherë, Viktor, së pari do doni me ditë, aja që luam sakta saj që farë u munduam të sqaronim rreth veprimtarisë Can Europe, apo do duhet të shtonim edhe diç tjetër? Po, Can Europe është, ne përfaqësojmë sekretariatin e një rjeti të organizatave, një numër shumë të madhë të organizatave, ne kemi rreth 170 antarë, do më thonë organizata antare prej 38 veneve të ndryshme evropiane. Pra mbulojmë gjithë, mundohemi që të mbulojmë gjithë kontinentin evropian dhe paka shumë mbulojmë apo përfaqësojmë rreth 40 milion qytetarë. Kështu që kemi një përgjegjësi mjaft të madhe dhe ne jemi organizatë pra e cila është ndikohet politikat të cilat ne i zhvillojmë, ndikohet prej kërkesave të organizatave anëtare, andaj edhe theksi bie në aksionin klimatik, pra në parandalimin e problemeve të cilat shkaktohen nga dyshimet klimatike dhe ngrohja globale. Pra, edhe organizatat antare tuajat janë nga kjo sfere veprimtarisë, prandaj janë pjesë e kësaj umbrele. Organizatat tona kanë ky synim na bashkon gjithve, por me që çështjet e ndryshimeve klimatike përfshin gjitha poret e jetës, ashtu edhe organizatat të cilat janë pjesë e Climate Action Network Europe, kanë background të ndryshëm, disa merren direkt me politika energjetike, dikush me mbrojtjen e ambientit dhe biodiverzitetin, dikush me qëndrueshmërinë e burimeve të ripërtrishme, etj. Pra kemi një lloj llojshmëri të organizatave të cilat një qëllim i caktuar na bashkon krejtve. Nga të gjitha vendet e Evropës? Pothuajse nga të gjitha, nga 38 vende evropiane, pra nuk është ekskluzivisht për bashkimin evropian, pra kemi përfaqësi në Ballkanin Perëndimor, në Turqi, në Evropën qendrore dhe lindore, po ashtu tash na duhet me thonë edhe nga Mbretëria e Bashkuar, e cila nuk është pjesë në gosh në BEMA. Mirë, ne e tham që Viktori është koordinator për Evropën juglindore në krejt këtë rjetë organizatash, por do danim të kuptanim pak këzë më shumë informacione të kishim rreth punës, se angazhimi tuaj në krejt të çështje që diskutoa në kuadër të këti rjeti. Fokusi apo theksi angazhimi tim bje në specifikisht në Ballkanin Perëndimor, në 6 vendet e Ballkanit Perëndimor që ende nuk janë pjesë e bashkimit evropian. Unë merem me çështjet e tranzicionit energetik, që është edhe shkurt ngushtë e lidhon me çështjet klimatike. Pra ne mbështesim kërkesat dhe synimet të cilat i kanë antarët tonë dhe kujdesemi që të ndihmojmë tranzicionin energetik, vendet e Ballkanit për ndihmuar në tranzicionin energetik. Na duhet me theksu që përveç Shqipnisë, gjitha vendet e Ballkanit për ndihmuar në mënyrë drastike mbështeten në qymyr dhe thengjil për prodhimin e energjisë. Edhe Kosova është njëri prej liderve në këtë aspekt, nëse shqyqojmë statistika, ku pothuaj se
95% të rrymës e cila prodhohet në Kosovë prodhohet prej thëngjillit dhe emisionet e gazrave serë prej sektorit energetik zënë vendin kryesor në emisionet në nivelin nacional. Kështu që është sfidë shumë e madhe për të garantuar mirëqenjen e një tranzicioni, nga se këtu nuk po flasim vetëm për tranzicionin energetik si të tillë, por edhe çka duhet me arrit me këtë. Nuk duhet me harru që efektet e gazrave serë dhe të ndotësve tjerë të cilat lëshohen nga ndotësit kryesor, pra termocentralit e zem, po edhe nga ndotësit tjerë, kanë efekt shumë të madh në shëndetin e popullsisë Kosovës. Si pas disa hulumtimeve të cilat ne i kemi bërë në baza vjetore prej 100 deri në 300 milion euro i kushton direkt buxhetit të qytetarëve të Kosovës kjo. Edhe mos flasim për nivelin e papunësisë, për nivelin e varfërisë dhe zhvillimit ekonomik i cili ndodh në Kosovë, edhe kjo barë në kur nuk e kemi një sistem të mirëfill shëndetësor dhe sigurim shëndetësor, atëherë krejt kjo bie prej xhepit të qytetarëve. Pra po flasim për njerëz me sëmundje kronike të mushkënive, kancerit e tjerë. Mundemi me fu. Kjo është njëna prej arsyeve kryesore. Tani, sa po kuptoj nga mënyra se si shpjegove përmend aspektin ekonomik dhe në disa çështje që ndërlidhen me të, thua se nëse ja bëjmë upgrade sistemit, mënyrës se si jetojmë, mënyrës se si prodhojmë energjinë elektrike, do të kemi punt më mirë me çështjet ekonomike? Ndikon kjo për të mirë, për të keq, si e shihni ju? Tash, në aspektin energetik, në Kosovë, hala prej luftës së këndej kemi mjaft probleme së pari me stabilitet energetik. Edhe gjatë gjithë këture 20 viteve nuk kemi shiqu për me i pa cilat janë opcionet e krijimit të një sistemi të mirëfillt energjetik që kishte me qenë i qëndrushëm, por edhe që kishte me shkaktu shumë pak dame në jetrat e njerëzve. Kështu që jemi fokusu në ndërtimin e një termocentrali të ri, në hartimin e politikave afat gjatë të cilat lidhen me një projekt i cili në fund ka dështuar. Dhe ai projekt ka dështuar pikërisht për shkak të asaj që nuk është më ekonomikisht rentabil në rend të parë. Kjo shpiu edhe të vitin 2018 tërheqjen e Bankës Botnore nga ky projekt dhe për këtë arsye nuk ka më është mjaft e kushtueshme të prodhohet rrymë prej thëngjillit. Nëse e qesim në letër, përveç neve na duhet me i faktoru edhe problemet të cilat lindin nga damet, nga nxjerrja e thëngjillit, djegja, por edhe depozitimi i qymyrit. Mundemi shumë shkurt një problemet në hadë, në zhvendosit të cilat kanë qenë në zhurmën edhe në ndotin nga eksploatimi, po themi ndotësit kryesor dhe emitusit kryesor të grimcave ndotëse nga vjen nga termocentralet dhe në fond depozitimi i qymyrit i cili ndodhet pran deponisë Mirashit afer Prishtina, si ju e dinin qëfar gjendit mirushme është deponia dhe aty është një liqe mjafti bukur, po është toksik rezultatet. Ja, zakonisht i rrezikshëm. Rezultatet e mostrat e cilat janë marrë prej ati vendit të tregojnë një toksicitet shumë të madhë, pra po flasim për detergent, për domestos, nëse mundëm e thjeshtu se sa është i dëmshëm, nërsa ajo lirisht të derdhet në përrockat dhe ljumente cilat kalojnë afer që pastaj gjithë shtëpit rreth ati ekosistemi ku e përdorin për ujitje tjerë ujen, pastaj shko në ushqimin tonë, në ajrin tonë. Vjetë e krej për sëri. Pra nda këtu ndërlidhen, sigur se e tregon shumë mirë. Gjithësësi, nëse flasim tash edhe për gazrat serë, se gjitha këto lirimi gazrave nga djegjet ndikojnë, dhe ne jemi shumë vendi vogël për të dhënë kontribut të madhë
në Ballkanin, në Evropë, në çështjen e gazrave serr, po jemi kontributor apo jo si gjithë të tjerët? Cili është roli jonë në shkallë evropiane? Jemi kontribus mjaft të mdhej. Unë gjithmonë kisha me u përqëndru në efektet të cilat i ka në ekonominë kosovare dhe në jetën e kosovarve dhe qytetarve të Kosovës, po ashtu edhe më gjerë. Për shkak se gazrat serë nuk kanë kufi edhe udhtojnë lirshëm, Kosova dikun rreth 10% të krejt gazrave serë të rajonit dhe derin 15%, përfaqëson dhe derin 15% të gazrave serë të rajonit. Ka të shumë? Jemi po flasim për termocentralet të cilat kanë kalu shekullin e tyre të punës, edhe është dashur për me umbyll tashni cop kohe, por me gjithatë për shkak se nuk kemi pas vizion që të kemi që ti paraprim mbylljes së tyre me alternativa, pra të investojmë në sisteme të cilat kishin me qenë të qëndrueshme dhe të pamvarur na prej djegjes së lëndëve fosile, kemi mbet këtu ku jemi tash. Megjithatë, nuk jemi vonë për me intervenu në për me bë kthesën në krejtë. Pra secili prej nesh mundemi me dhënë kontributin ton, Viktor, në këtë çështje. Sigurisht. Të ndryshojmë së pari vendin e më pas edhe pozitën tonë, nëse mund të themi, në krejt të çështje ka arshi vendeve të tjera të Evropës. Sigurisht, unë kisha me e cek që mas pari vedia qytetare është duke u rritë prej vitit në vit. Ne kemi parë që protestat në vitet e fundit të cilat janë dhezë si pasoj e ajrit të rënduar. Unë gjithmonë them që kur më pyesin gjatë dimrit, gjatë kohës prej vjeshtës deri në pranverë, qysh është puna në Bruxelles, kur do në më ardhë në Kosovën, ju thamë nuk di kur ka më ardhë së s'pju shohën hartë, së është krejt mjegull edhe mom ka hub Kosova pri ratarit, qaqë shumë është ndotja e rand edhe efekti saj është i papranueshëm. Me gjitha të mund duhet me e ceke dhe diçka që e gjithë kjo ndotje nuk është duke u, si them, tatuar. Ligjet e Kosovës në thonë që ndotësit duhet me pagu për ndotin të cilën aje shkakton. Edhe për këtë arsye edhe në barë Evropën është kriju një model i tatimit të emisioneve të gazrave serë, pra të dioksidit të karbonit apo të gazave ekuivalent me dioksidin e karbonit. Pra është kriju një sistem i tregtis me emisione, pra vendoset një kulmë në baza vjetore edhe brenda asaj ajo është kulmi sa ne guxojmë me emitu, por edhe për se cilin ton të emisioneve ne duhet me e tatu. Më duhet me cek që rreth me 10 miliona në baza vjetore shkon prej buxhetit të shtetit në mënyrë direkte apo indirekte në mbështetjen e punës së kekut. Kjo e shton edhe koston ton si qytetar për mirëmbajtjen kësaj teknologjie mjaft të vjetruar, por edhe ta përshtatshme, por nëse kishim me caktu edhe me etatu kekun si ndocin kryesor, ajo kishte me qenë efektet në të kishte me qenë me qindra miliona euro të cilat në baza vjetore keku ishte dashur për me e pagu për shkak të ndotjes. Edhe kjo kishte me bo Ne ligjërisht qëndrojmë mirë, Viktor, po ku vje puna te këto gjoba, te këto pagesa që të duhet bëshin, e dim që të gjithë realitetin. Të lëmë anash fabrikat, kompanitë mëdha, gjithë ata që cilësonë si ndotësit më të mdhej, unë, Lëriku, Viktori, gjithë ata që jetojmë këtë vend, qëfar do duhet të bënim që në një farë mënyrë të ndryshojmë sa do pak këtë situatë në cilën jemi? Unë mendoj që shoqënia civile në Kosovë gjatë shumë vite deri më tash ka luajtur rol shumë të rëndësishëm në ngritjen e vedijes. Pra është pjesa e parë e cila duhet me u fokusu është ngritja e vedijes edhe kërkimi të drejtave tona për një ambient të pastër. E dyta kishte me qenë me e kërku mënyrën se qysh ne i përdorim
funksionojmë baza ditore. Njerëzimi është i vetmi faktor në krejt natyren i cili funksionon në mënyrë lineare. Pra merret me ekstraktimin e të mirave, përdorimin e tyre dhe thudhjes e tyre në fund. Pra neve na duhet me punu në mënyrë pak ma ciklike që të dim se si me i përdore resurset të cilat i kemi sa më pak edhe mënyrë sa më racionale. O shumë rëndësi që të përdorim sa më pak vetura, të përdorim rrymën edhe energjinë elektrike në mënyrë sa më racionale, në mënyrë që me e ul këtë si që thuhet carbon footprint, apo gjurmën ton të karbonit të cilat ne me anë të jetës të cilën e bëjmë ne e shfaqim çdo ditë apo kontribuojmë. Pra duhet gjithë bën nga pak. Absolutisht, secili nga pak bëhet shumë. Një koment shumë të shkurt se e te kalu minutat e rezervuara për bisedën, Viktor. Një koment shumë të shkurt. Do më thonë, nga gjithë kjo që ju po flisni dhe që ju bëni si organizat, po besoj se mund të ilustrohet e kundër të asaj me atë që ndodhej në gjirin e Meksikos. Po. Shpërtheu gypi në New York i përqimit të lëndëve fosile, i gazit konkretisht, dhe deti mori flak. I bie kështu. Kjo është ndikimi njeriut. Ajo është ilustrimi më i mirë i dëmit të cilat ne e bëjmë në natyrë. Edhe ne vazhdimisht themi që lëndët fosile pa marrë parasysh se cilat janë ato duhet me qenë aty ku e kanë edhe vendin në tokë. Nga se përveç kjo është një katastrofe ekologjike për atë gji i cili ka një biodiversitet shumë të rëndësishëm, jo vetëm për atë pjesë, por në mbarë botën, por kjo është vetëm njëri prej shembujve të cilin ne mundemi me e pa, po ajo që nuk shihet në baza ditore dhe ajo që ne e përbim është ka efekt shumë më të madh në jetëgjatësinë tonë. Kështu që është shumë e rëndësishme me ngritë secili prej qytetarëve, me kërku të drejtën e vetë për një ambient të pastër, edhe të kemi kujdes. Kosova sadopak që ka efekt me ndiku në ndryshimin e rrugës edhe çështjeve klimatike, kontributi jonë është me gjitha të shumë e rëndësi. Duhet me cekë se vendet e Balkanit perëndimor, pra të në këtë pjesë të Mesdheut, do të jenë shumë të afektuar nga ngritja temperaturave edhe mundën i me i pyte edhe fermert për rendimentin edhe për problemet të cilet ata viteve të fundit po pëllafajtësojnë, do me thanë me thatësira, apo edhe të reshurat, të paparashikuarat të cilet, ata në të partë të cilet e ndjenë krejt këtë ndryshim. Ndryshimet klimatike po nashkatrojnë dhe për njerëzit po e thonë. Po, Viktor, me qënë se ti jeton në kryeqytetin e Evropës, në takon që të pyesim për evropianin. Me krye, me Italinë, Anglinë, Danimarkën, se si dihet tani kur do të jetë finalisti i dytë? Per sempre con azzurri. Pa mendua. A, të lutë. Si kur e prisja një përgjigje të cilë. Se jo me anglesë, pëse e kanë lënë Evropën, a? Jo, anglesët e kanë zbulu futbolin, por italianët e kanë pasunuat e dhe kanë pluat. E luajnë me më pasion, me më shpirt luajnë italianët, apo jo, Viktor? O, kisha me pas shumë qef me qenë kompetent me folë për këtë punë, por kjo është veç një, unë jam simpatizu si italisë prej kur kampionatit botënor 94, kur Roberto Baggio ka humbë penaltin të Brazilit. Shtu që, por edhe këse ka humbë Italia, gjithmonë më kam betë në shpirtë dhe prej atëheshit nuk kam ndryshu kur gjo. Që do të thot ke informacionet mjaftushme edhe në këtë pjesë, sepse të kujtosh humbjen e një penaltie në atë vit që përmendet, duhet gojja shumë informacion, Viktor. Të falim të rëmë shumë. Ose gojja shumë vite, kështu që ajtë po themi që kam informacionet. Nuk desha ta them të të fundit. Viktor, të rëmë shumë suksese, urojmë që të kesh arsye për të folë mirë për Kosovën në organizatën pjesët cilësje. Gjithmonë janë zëri qytetarëve të Kosovës të cili neve na motivon për me punu më tutje, kështu që zëri tyre është ajtë të cilin ne mundohemi me e ba të pamë edhe të ndëgjumë edhe në holet kryesore të Bashkimit Evropian. Faleminderit për kohën që ndalë sot për ne, suksese!
Ishte knajtësi, miru pafshim. Gjithë mirat, miru pafshim.